Gjdo kush që parkohet në mënyrë paralele në Gostivar, do t'i barthet vetura. Kjo zotim policis duke cerios këse radhe. Gja gjithë mu e qkurt, uniformat blu do t'je në teren për të vendosu regullën bi parkimin, i cili në Gostivar është t'i lejuar vetëm horizontalisht. Seriozitet i policis duke të se e prezultate që nga filimi këti aksioni. Vozitësit me të parë policin dhe manimangën vrapojnë për të larguar ose reguluar si duhet veturat e tyre në vendet e shenzuara për parkim. Jo të gjithë ishin me fatë, pasi shërbimi i Manimangës, sot ka bartur me djetra vetura, vetëm në bulevar një kryesor të gjithetit Vlezi Gjinovski, aty ku edhe kryohet më shpesh rëmuj në komunikacion. Varsish nga shkelje që vozicit i bëjnë gjatë parkimit, gjopat varjojnë nga 1500 deri në 3.000 denar. Më e larta paguat nëse seni parkuar në vend dhe shenzuara për këmsor. Veç kësaj, bartja veturës nga Manimanga do ju kushtu edhe 1600 denar të tjera të cilat i paguen dhe marjes parkingit publike dhe gjelbrimi e angazhuar për mirë e parkimit në Gostivar. Policia apelon qëjtarat që të mos keq parkohen që parkimi zonal, por edhe komunikacioni rrugor t'i i kthejt normalitetit. Gostivar e aktualisht posedon 850 vend parkime, por ki numër është i pa mjaftu e shumë në bastë të veturave që posedon qyteti. Gjatë vitit kaluar ishin e gjestruar 13.500 vetura.